Vllaznia në futboll për femra është eliminuar nga Kupa e Shqipërisë. Pas humbjes 1-2 në Durrës, vajzat kuqe blu pësuan të njëjtin rezultat edhe në stadiumin Loro Boriçi. Teuta shënoi golin e parë në minutën e 41 duke mbyllur pjesën e parë me avantazh. Në pjesën e dytë, vllaznia arriti presionin dhe në minutën e 73 Megi Doçi barazoi shifrat në 1-1 nga pika 11 metrëshit. Megjithatë, vetëm 2 minuta më vonë Teuta riktheu avantazhin dhe fitoi 2-1. Pas ndeshjes, trajneri i vllaznisë Nikolin Leka uroi Teutën për kualifikimin, por pranoi se humbja djeg dhe theksoi gabimet e shumta të ekipit. Në raporт do të uroj ekipin e Teutës për kualifikimin dhe për performancën e të dy ndeshjeve që bënë. Bravo kjo. Ishin më kompakt se na. Na gabuam shumë, gabojmë pa raport. Finalizimi çalon. Finalizimi dhe tranzicioni ishte jo i duhur që i duhet me bë, ishim tranzicion negativ, na kanë dhënë 2-3 raste ekipi kundërshtar. Gabimet një masëshme të vajzave. Pra, normalisht kur të gabosh në fushë futbolli, primon lojë gabimesh, por kur të gabosh, kur nuk zbaton ato detyra që i jepin nga stafi, them që do të vinë humja, kena ditë vazhdim, do të nalena, do të shikojmë dëgjana, perimen që është një humje që të lëmë, që të djegë, sepse ishe një në objektivi dytë i joni, mas fitimit titullit, që kërkojmë fitimin e titullit ishte dhe Kupa Republikës, që kërkoshin të fitoshin. Normalisht që jena të mërzitën. Për të tretin vit radhazi, vllaznia nuk arriti të luftoj për Kupën e Shqipërisë, duke humbur këtë trofe edhe në 2 sezonet e kaluara.